Po e di se më ke bërë mua, mos e ke pa më. E ke pa fuqinë time. Dhe ti nuk ke asnjë gjë tjetër. E ke pa fuqinë time. Ti vetëm këtë gjë keqe nuk po e lëviz. Se ti po t'ishe i Zotit. Të krijoje gjërat e tua. Më ke shpallur. Kishe lëvizur gjërat dhe më tregoje mua që mua kjo gjë më intereson fare. Do ma japësh kurorën ditën finale. Po ti nuk je i aftë të krijosh asnjë gjë tjetër. Dhe gjithmonë do kapesh të këto gjëra duke ndërtuar vetëm tek ai krevati. Ikse jena në konflikt interesi. Ama ti tash shtyva atje. Po jena në konflikt interesi. Shiko. Tashi mos e përzi Gjon, se menja jote është menja jote. Këtu. Se ke bërë zgjedhjen tate, nuk e bërë zgjedhjen që mund të mendonim të dy. Ti je person që ke krypon ti marrove. E di çai thash këtit më. E di çai thash ti. Ky qykur yri treti, ky e ka pa kush ishte më, kush ishte mbreti. E ka pa më, e ka shpall, te vetja vet me instinkt. Edhe ka thënë, ti je mbreti, po je pa kuror. Të vjen në mendje o lumad. Po ma le valla të më gëje. Të vjen në mendje. Po më le. Ti je gjatë gjithë kohës me pistar në dorë duke më ndjekur mua që të merre me ty. Ti çe kam thënë. Dhe tash i krijon këto gjëra ndërsa kërcilla në rër. Me zemër më e ke këtu brenda. Mbret pa kuror. Po tha pa kuror. Dhe ti çfarë ndodhi tash? Unë do shpallem mbret në fund dhe ti do jesh te publiku ose te kariket e banorëve, ish banorëve, dhe do t'i thush Ledoni stop. Ledoni do thotë ç'a thot, më ç'a ka ky? Prit se kurorën ti djalit do t'ja ve unë. Edhe unë do Sa bukur. Bravo. Jem rregull. Bravo, quhet. Edhe këti nga i mene që i kam për skenarin më. Quhet. Ure plasër, da. Quhet. Ure po vdes. Pu. Ure më vuri vetëm në fron. Na, Ti e ke fare, Kristi. Unë më vure mua në front. Bravo. Ja ku e kishe, ova. Më vure mua në krevat me mirin, për shembull. Kishe, ova. Më vure mua në krevat me mirin, për shembull. Pse?